Kam të ftuar Keti Banushin, gazetaren ton, Keti faleminderit. Alban Dura, jurist. Alban faleminderit. Faleminderit. Keti, duan dalim pak te rasti i Altin Çokut, pra një personaj problematik që shtyu drejt vrasjes një 27 vjeçare duke publikuar fotot intime, por ka dhe rast të tjera, apo jo? Po, rast problematik, mund të themi se pasi ai kishte rekorde të tjera kriminale, por kishte mundur të merrte dënime minimale, si mund të them shërbim prove ose shtrimi detyruar në spital, më pas shtrim ambulator, dhe pavarësisht kësaj ka vijuar të kryej vepra të tjera. Por ajo që është më e rëndë e kësaj historie është fakti që ky ishte një përdorues i rrjetit social TikTok dhe duke përdorur këtë rrjet social TikTok, unë nuk fakt nuk më përpara nuk isha njohur me këtë rrjet, me thënë drejtë, nuk isha futur ndonjëherë të shija, por këto raste po na bën që të shikojmë. Dhe kur duke studiuar, duke parë veprimet e tij, shajet që bënte në rrjetet sociale, vërtet më është dukur një njerëz shumë i rrezikshëm. Pra njerëz të tillë kanë në dorë një platformë dhe ata mund të denigrojnë persona të shumtë dhe vetvrasja 27 vjeçare do të thotë që është nga viktimat e tij, pasi nga sa kemi kuptuar nga historia, ishte një vajzë fatkeqe, e cila ndoshta nuk kishte arsimimin e dur, nuk kishte formimin e dur, ishte nënë e një fëmije 2 vjeçare, vinte nga një divorc, dhe nga sa janë hetime deri tani, tek shtëpia e këtij personi kishte shkuar si sanitare për të pastruar. Më thënë, kanë qenë kushtet ekonomike që e kanë detyruar që ka shkuar në këtë banesë. Dhe ndoshta është shfrytëzuar qoftë për mjete monetare ose arsye të tjera që ndoshta ka kryer atë foto intime me këtë person dhe kjo i është përdorur prej tij në rritet sociale. Sipas prokurorisë. Është shantazh apo? Është shantazh, ndoshta ai ka kërkuar që ajo vajza të vinte sërish në banesën e tij, ndoshta dhe për ta bërë përklikime dhe sipas prokurorisë dyshon që arsyeja që është publikuar këtë foto është për të rritur sa më shumë klikimet. Pra është luftë klikimesh në këtë rrjet që vërtet është një klikime që merr jetë njerëzish. Që merr jetë njerëzish. Është rasti i dytë brenda pak muajsh, duke nisur edhe nga rasti i gruas që piu dhe helm në Shijak, dhe është rasti i dytë dhe është ky rrjet social i cili po merr në qafë jo vetëm këto vajza, këto gra, por edhe është bërë i shantazhueshëm edhe për fëmijët. Janë adoleshentë shumë të cilët kanë rënë prej këtyre ngjarjeve dhe nuk e di dhe avokati nëse kemi në hasim shumë raste, shumë konflikte që vinë dhe me pasoj dhe plagosje dhe vrasje kanë arru si pasoj e sharjeve që kanë ndodhur në rrjetin social TikTok. Pra, absurde. Është një rrjet që nga sa kam mësuar të paktën, pra jemi futur të mësojmë se çfarë është kjo rrjet, nuk mund të ndoshta në rritin social, si në Instagram ose në Facebook, mund të bësh blok ose të heqësh, nësa në TikTok është shumë e vështirë të heqësh dhe fotot ose të ikësh nga kjo rrjet ose nuk e di ka vështirësi. Dhe kjo është një, me që jemi në prag dhe të miratimit të kodit të ri penal, kam përshtypjen se duhet të ndërhyrë më shumë. Është parashikuar disa. Në ide ose në draft? Janë parashikuar disa në kodin penal, kodin e ri penal, këto shantazhe ose fyerje, por nuk është futur specifikisht të këto platforma, dhe ka ardhur koha ndoshta të futet në këto platforma, pa u miratuar kodi, duhet kërë të amendime, pasi dhe prokurorët, nga sa kemi kuptuar dhe edhe veprën penale, akuzën që i kanë adresuar këti personi, në rastin konkret, ka qenë sforcuar. Pra i ka adresuar një akuzë që është shtyrje drejt vetvrasjes, por ndërkohë që mund të ketë edhe një akuzë tjetër. Dhe ajo që të bëndë përshtypje të paktë nga ajo që e pamë, se ne u futëm dhe e pamë në seanca gjysore, ky person ishte shumë i ftohtë dhe ishte shumë i ambientuar, ndoshta nga që qëndronë shumë në rritet sociale, pra në TikTok, ishte shumë i ambientuar dhe me mediat dhe ishte shumë gjak ftohtë, thoshte që atë nuk e kam bërë unë, atë veprim nuk e kam bërë dhe foton nuk e kam, pra vazhdonte të mbrohej dhe dinte kishte mënyra të mbrojtjes, dhe thoshte që foton nuk e kam publikuar unë, por e kam publikuar pra shoku i tij duke dhënë dhe emrin. Pra të njëjtën gjë ka bërë edhe më herët ose po ta vije re në Facebook ose në TikTok. Po shokun e ka ndaluar apo? Jo, nuk e ka ndaluar pasi dhe prokurorët pretendojnë që është ky personi që e ka bërë.